Eurodeputetja Kroate Mariana Petir theksoi se Bashkimi Evropian duhet të ndihmojë Maqedoninë dhe jo të vendosë sanksione. Nuk mundet Bashkimi Evropian të vendosë asnjë sanksion, sepse Maqedonia është e pavarur dhe shtet sovran, e cila ka kushtetutë. Me të vërtetë nuk shoh asnjë sanksion që do të mund të vendoset ndaj shtetit tuaj. Unë i voj thirrje Bashkimit Evropian dhe atyre që kanë qëllime të mira që të ndihmojnë Maqedonisë. Ajo i bëri thirrje partive nënshkruese të marrëveshjes së përgjinës, që të respektojnë atë dhe të zhvillohen zgjedhje demokratike. Por profesori së drejtës ndërkombëtare Nazmi Maliqi thotë se çdo vend aspirues në BE mund të sankcionohet nëse nuk i përmbahet kriterëve të Lisbonës. Sipas tij, shtetet të cilat aspirojnë ose janë kandidat, siç është Maqedonia, duhet të jenë shumë të kujdesshëm në këtë aspekt, sepse pasojat mund të jenë të mëdha. Ai komenton edhe çndrimet e eurodeputetes kroate Petir. Lobimet politike, diplomatike, teoria e lojës në diplomaci e ka kuptimin e vetë, më thonë varsish prej subjekteve dhe grupeve të interesi që kanë atë ndërvashmërinë e funksionimit politik në shtete, jetojmë në një kontinent, edhe këtu pa dilemë se ka edhe anime nga një herë të cilat edhe nuk kanë kuptim, sepse llogaridhënia edhe respektimi i standardeve për antarësim në Unionin Evropian është i pamshirshëm. Mariana Petir, deputete e Parlamentit Evropian nga partia bujqësore Kroate, është në vizitë treditore në Shkup, ndërsa në agjendën e saj janë të paraparë takimet me partitë politike dhe kreun shtetror për të vlerësuar krizën aktuale.